Televizionistë të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi bashkë në edhe një tjetër takim tonin këtu në Gjurmët, në Radio e Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetje për zemërta për gjithë ju miqtë e Alpse-s që jeni pjesë e jona nëpërmjet kabllorit në Republikën e Kosovës në Telkos. Përshëndetje për zemërta për gjithë ju që frekuentoni kanalin zyrtar në YouTube RTV Alpse Official dhe gjithashtu në Facebook RTV Alpse ku dhe jemi edhe në live streaming. Për t'ju përshëndetur dhe për t'ju uruar mirëseardhje në Gjurmët sonte me tëftuarin tim të radhës, për ndryshe është drejtori i drejtorisë për Gjeodezi, Kadastër dhe Pronë, zotri Afrim Oruqi, për ndryshe edhe kandidat nga radhët e AK-s për asamblenë komunale këtu në Rravec. Afrim, përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje për ju, për stafin e televizionit ju edhe të gjithë teleshikues të ju. Unë falenderoj për kohën, marë parasysh që tani jemi në fushatën, do me thënë, për zgjedhjet e tetorit, të zgjedhjet këto lokale ose komunale, të cilat do të realizohen me datë të 17. Ku jeni me pregaditje? Jeni të gatshëm për këtë mision, proces? Po, Moris, me të marë vendim presidentja e Kosovës për shpallin e zgjedhjeve lokale, neve Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, i kemi e bërë të gjitha pregaditjet për fushat zgjellore me program zgjellor për vitit 2022-2025. Ne jemi gati si Aliancë për Ardhmërinë e Kosovës për këtë fushat për zgjedhjet komunale në Rravec. Marë parasysh që po e drejtoni të themi një nga drejtorit ndoshta më të koklavitura dhe të ndihshme drejtoria pra për Gjeodezi, Kadastër dhe Pronë, edhe keni patur në mënyrë të drejt për drejt ndoshta kontakte me njerëzit edhe për të parë nga afër shqetësimit e tyre. Kush janë problemet më të mëdha të bashkëqytetarëve tanë? Po, kam drejtoj ende drejtorin për Gjeodezi, Kadastër dhe Pronë në Komunën e Rravecit, në mandat që më ka besu kryetari Komunë e Zotë Ismail Latifi. Është një drejtori komplekse, i ka 3 sektorë që i përmendet edhe ju. Kemë bërë shumë punë të mira për qytetarë në ofrimin e shërbimeve në kohë reale për qytetarë të komunës Rravecit. Jemi mundu që shërbime kërshqit qytetarëve dhe operatorëve tjere ekonomik që kanë të bëjnë me neve me i kry në kohën e durë dhe sa më shpejt. Ka vrejtje, ka dhe mungese, jo me fajin tonë, pandemija e ka bërë të vetë. Neve në mesin e mandatit tonë nga ka qëllu që qeveria Kosovët me marë vendime për reduktim të stafit, që mi e për drejtë punëtorve mbi 60 vjetë që të lirohen nga punët, punojnë prej shpis, punëtorve që gratë shtatzana janë liru, punëtorve me smundje kronike dhe kretë kjo, nga ka pa mundësu që me qenë efikas në shërbime në ko reale. Për kunda kësaj, ne jemi organizu brenda mundësive tona, kemi funksionu mirë, funksionaj mende, kemi hapë dhe 2 zyre tjera për gjdo vitë si pas programit të kryetarit Latifi. Ne ofrim shërbime edhe në zonat tjera kadastrale si që është Krusha e Madhe dhe Ratkoci në kohën kur qytetarët e komunës onë fermer tanë ka nevoj për produkte tona për aplikim në subvencione bujqësore. Dhe më thonë qëdhimi, programi jënë ka qenë që t'i ofromi me shërbime qytetarëve të komunës Rravec, që mështë me pasë nevoj qytetarët e komunës Rravecit me arë në komunë, por ne me staf tonin, edhe pse në kushte pandemije, duke i respektu gjithmonë masat që rekomendohen për institucionëve tona shëndetsore, jemi ofru dhe jemi mundu që t'i dalim në shërbim qytetarëve të komunës Rravec. Tani ju po garoni edhe në pak kërkoni votën dhe besimin e bashkë qytetarëve tanë për asamblenë komunale. Ndërkohë që kush do t'jenë prioritetet për ju personalisht në një farë forme të angrini zërin dhe ta fokusoni angazhimin tuaj, në cilat fushat konkretisht? Unë ka marë fillimisht besimin e kryesisë Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Jam nominu për kandidat për asamblenë komunale për zgjedhjet lokale në Rravec, të cilën mbaj numërin 14. Unë kam përvoj në arsim,
Kam punu 4 vjet në shkollë profesionale Sredi Mollabazi Mici, fillimisht në shkollën e mesme të lartë Gjeral Hajda Toni në Ravec. Kom pas rast, ka qenë derë dhe knaqësia ime që për 2 vitet të jem edhe ushtrus për gjegjes i drejtimeve profesionale që tashmë janë të pavarura dhe organizohen në shkollë profesionale Selahedin Mullabazi në Ravet. Pas ta kam menaxhu edhe biznese private dhe tash gati 4 vite jam menaxher në drejtorin për gjeodezi, kadastër dhe pronë. Dhe gjitha këto përvoja unë edhe në kohën kur kam punu në arsim jam mundu me gjetë mundësi kanale që t'i shërbej komunitetit. Të japë ma shumë se sa që kom mujtë me dhonë në shkollë, ma shumë se në një biznes privat, ma shumë se në drejtori, dhe kjo mundësi është e mirë për mu, që të mundohem të jenë zëri i qytetarëve të komunës e Ravecit, nëse ata me 78 orë ma besojnë këtë besim, që të jenë bashkë me ta rreth shqetësimeve tyre, që unë mendoj që do të prek fusha si që është bujqësie, për arsyet shumë të që janë specifikat geografike që shumica e banorve të komunës Ravecit miren me bujqësi. Neve edhe në këtë mandat kemë bu punë të jashtëzakonshme në këtë fush. Është arsimi dhe aty komunë pëlqen me edhon kontributin të më është drejtësia. Unë me profesion jam jurist dhe ndihem mirë kur qytetarë ndihen barabartë kërshi shërbimeve që ne ofrojmë. Ku dhe që ato i ofrojmë? Në komunë, në komunitet, ndihem rratë kur qytetarët pa marë parasysh përkacin etnike, gjinore, fetare, janë barabartë kërshi shërbimeve, kërshi ligjit që është në funksion në Republikën e Kosovës. Po, përmendet të arriturat dhe dorën zemër rezultatit edhe përshien të qeverisë dëmëdhen aktuale, pikrisht qeveria Ismail Latifi, keni bërë pun të jashtë zakonshme, kjo është shumë e vërtet. Mirë po e harojmë për pak sekonda qeverin dhe ju si pjesë e AK-s, Ravecit dhe vetë komuna e Ravecit, ku ka nevoj për investime shtesë? Ne kemë bërë shumë pun në infrastrukturë publike, kemë po punë të mlaja në arsim, në shëndetësi, aty ku mujmë, neve vetëm brenda këti mandati kemë ndërtujem në përfundim e sipër disa shkollë në komunën e Ravecit, i kemi përfundu disa qerdhe në komunën e Ravecit, ajo qka unë mendoj se mujmë me bo halanë këtë drejtim edhe është në programin e Aliancës për Armërinë e Kosovës 2022-2025, nuk do të lejmë shkollë pa laborator, pa kabinetet të IT-së, pa mjetet të konkretizimit, sa i përket infrastrukturës shkollore ne imi gati, do më tonë kemi intervjuar në shumicën e shkollave me eficiencë të energjisë elektrike, kemi punu, do më tonë pjesa e dytë e mandatit do të fokusohet në këtë drejtim. Sa i përket aty ku unë mendoj që mujna me kry hala pun në sport, ne kem studiu mirë komunën e teritorin e komunës e Ravecit, aty ku kem pas prona publiket, lira, kryetari komunës e bashku me drejtoreshen e kulturës, kërë bo pun të jarëzakonshme, kemi bo kënde për fmi, kemi bo fusha sportive, kemi bo disa fusha ofër komuniteteve në përfshatra, në qytetë, ofër shkollave, dhe më tonë halakë, ka me vazhdu si pas programit tonë ofrimi i kushteve rinis që me pas një kënd për fmi në një komunitet ku ata jetojnë, me pas një fusht hapur sportive ofër një shkollave, dhe më tonë kjo është qëllimi jonë fatë kjecisht, në qytet kemë shumë pak prona publike të lira që ne mujme investu për mi ofru qytetarëve të komunës këto mundësi. Përveç kësaj, ne kemë kry pun të jashtë zakonshme, unë mendoj që do t'jemi së bashku me fermer edhe në 4 vitet e ardhshme,
buxheti për bujqësi, ashtu si që ka premtuar kryetari i komunës Zoti Latifi, është mbi 1 milion euro. Ne kemi bo shumë punë të mëdha në shtrimin e rrugëve fushore. Kemi ofru mekanizëm bujqësor për herë të parë. Do të vazhdojmë me ofrimin e kushteve fermerëve tanë me mundësi tonë komunale. Është në programin e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ne do të krijojmë edhe këtë mandat veç kemi dhonë fermerëve tanë komore ftoftë se që fermerë me pas mundësi që produktet e tyre t'i ruajnë në këto komore, do të ofrojmë mundësi fermerëve të komunës Rravecë që t'i magazinojnë këto produkte dhe me pas mundësi pastaj me i plasu ato në treg brenda 12 muajve të vitit. Ne kemi ofru shumë mundësi tjera fermerëve tanë që do të vazhdojmë për herë të parë pas luftës në mandatin tonë, kemi kontraktu një kompani e cila ka asistu fermerëve për me i pregadit planet, projektet për me apliku në grantet Ministrisë Bujqësisë. Dhe fermerë tanë brenda këti mandati për gjdo vit kanë përfitu grantet jashtë zakonshme falë kompanisë që ka qene kontraktu me prej komunës Rravecët për me i plëcu kushtet dhe kriteret që i parashe udhëzimi administrativ për aplikim në këto grante. Dhe shumë pun tjera që i kemë vazhdu, jemi të i punu, do të vazhdoj me punu, ka me qenë shumë ma letë në mandatin e arshëm, për arsye se shumica e punëve të mira janë bo, vazhdojnë me u bo, dhe ka me bo dhe pun tjera në secile për këtyre sektorve, ku në mendoj që do të angri zërin tim në Asamblinë Komunale pas 17. Tetorit. Dhe pikrisht, sepse në fakt ky program jo vetëm që është atraktiv tërheqës apo jo, por që ka edhe atë kostën e vetë. Dhe pikrisht për realizimin 100% të një projekti duhen edhe mjetet materiale. Konkretisht do doja që të ndaleshim tek drejtoria që ju e drejtoni Gjeodezi, Kadastër dhe Pronë. Marë parasy që kuvendi komunale ka një fond të caktuar dhe për të gjitha dikasteri, drejtorit dhe ministrit apo jo indan, ju si qëndroni të kjo pjese, the, kemi patur aty këtu edhe këto komplekse të lashe qoftë me populatën, apo edhe me terenet, me tokën, me gjithë këto gjëra. Ka vend për përmirësim në mandatin e arshëm? Sa i përket drejtorisë dhe gjeodezisë kadastrë dhe pronë, kjo drejtori ofronë shërbime që janë të parapa me ullëzime administrative që burojnë prej Ministrive për Kacë dhe Agencioni Kadastrale të Kosovës. Drejtoria që unë menagjojnë nuk ka projekte, nuk ka pas telashe saj përket kësaj fushë. Ajo që ka mundet dhe që do të vazhdojmë me bo, është fati mirë që Komuna e Rravecët është në mesin e pak komunave të Kosovës që posedon dokumentacion original. Dhe më thonë, pushteti i kaluar sërb nuk ka rritur fatmirësisht me i marë këto materiale dhe gjithë qytetarë të komunës Rravecët sa i përket kësaj problematike në lidhje me prona. Da po flasim për parcela. Për parcela. Janë vazhdojnë të jenë të qetë. Nëse krasoj me komunat tjera është Prizreni dhe komunat tjera që fatkecisht një pjesë e mire këti materiale është të rejkë padresisht nga pushteti sërb dhe një pjesë tjetër është dëmtuar pas luftës fatkesisht. Sa i përket kësaj fushë e ne qëndrojmë mirë, një fushë që e kemë trashigu, kjo është kompetencë për gjësi direkt e Ministrisë e Bujqësisë, Agencionit Kadastral, pra institucioneve qëndrore, është komasacione i tokave, ne e kemë trashigu kështu, komasacione është bërë pas viteve 80, edhe në disa zone, si që është Krusha e Madhe dhe disa zone tjera, edhe pse është bërë kompensacioni, janë bashku tokat, janë drejtu, janë bërë mirë, po pronar nuk janë pajtu në atë kohë me këtë ndarje, me këtë rregullim, dhe janë këthy, janë të i punu me dy vjetër, dhe kjo është problematik që ne së bashku me kryetarin e komunës, edhe në këtë mandat vazhdemisht kem bo presion kërkesa me shkrim që Qeveria Kosovës, Ministrit për Kacë, agencionet, gjenë mundësi dhe të bojnë projekte që me regullu, sepse kjo është një pun që kërkon miliona investime dhe shumë ko që të regulluat, që qytetarët e komunës Rravecët
tikzojnë drejtat që i garantohen me ligjet e Republikës Kosovës. Punë tjera, ne kemë bo vazhdimisht punë në bashkëpunim me agjensionin kadastral, të gjitha dokumentacione në këtë drejturi janë të skanuara, dhe më thonë janë të sigurta, shërbimet miren shumë ma shpesë e ma herët, ndërsa sa i përket punëve tjera të kufizimeve, këto tashmë agjensioni kadastral, si pas ligjeve në fuqi, ka akreditu, ka licencu gjeodet privat, ata i krynë këto shërbime si në Rovecë dhe në Krejtë, teritorin e komunës të Rovecë, janë shumë djemë të mirë, vajzat mira, përgjegjëse profesionale që krynë shërbimin në kohë reale, si pas kërkesë, janë shumë funksionale. Pa, profesor, një nga pyetjet më të shpeshta, në fakt drejtuar mua, kur unë kam proklamuar që do t'jesh i ftuar im, të lutem pyet e për sheshin, dhe pikrisht këtë të themi rokadës, bartja e stadiumit të qytetit në një vend tjetër dhe aty të bëhet një shesh. Ju si drejtuesi i kësaj drejtorie, pra, ke ndonjë informacion në lidhje me këtë pjesë, mund të presim që ky projekt realizohet apo? Projekti është gati, ka qenë fati mirë që është marrë një kompani ndërkombëtare me këtë projekt, është bërë një projekt i jashtëzakonshëm. Ne kemi ndu të startojmë me këtë projekt, mirë po fatkecisht kanë rjedhë, punë qysh kanë rjedhë në teren, është fati mirë i qytetarëve të komunës e Rovecit që na kemi hapësirë të mjaftueshme në qytet, që shumica e tokës mbi 90% është pronë publike, nuk jena me shpronësu, do me thonë është pronë publike e mjaftueshme për me realizu një projekt të tillë. Sa i përket fushës e sportit, kryetari i komunës e ka mendu mirë këtë punë. Fusha e sportit nuk do të preket, do t'jetë në shfryzim të klubeve sportit, deri në kohën kur ne veçmë ka kontrat Ministria e Sportit e Kulturës që fusha e sportit do të ndërtohet prej fillimit në te epopeja UÇK-s në hymje të Rovecit, ku ne brenda këti mandati falë punës së kryetarit komunës, kryeministrit Kosovës në atë kozotit Ramush Haradinaj, kemi marë pronë 7 hektarë prej agjensionit pyjor. Kjo pronë ka qenë nën menajgjim të agjensionit pyjor dhe me vendim të kryeministrit zotit Haradinaj, është marë vendim që kjo pronë t'i kthehet në shfrytëzim komunës e Rovecit dhe ne kemi destinu 2 hektarë prej kësaj prone që ndërtojmë fushën me standardet larta, fushën e sportit në atë zonë. Pa ndërtu atë fushë, nuk do të preket fushë që është aktuale. Për ndryshe, kjo është përgjësi sheshi, është përgjësi e drejtorisë urbanizmit, aja ta janë gati me projekte, me këtë punë tjera të studimit. Dhe besojmë që shumë shpejt do të qytetarët e komunës e Rovecit do të kenë edhe sheshin e qytetit e Rovecit. E kryesore, dhe më thënë, e rumullaksuam në një farëformi këtë pyetje pikrisht, sepse ajo është, dhe më thënë, pronë publike dhe nuk ka të bëj me këto, nuk e di, kadastra, shpronësime e këto lojgjera. Pse duhet bashkëqytetarët tanë të rumullaksojnë numrin 14? Qytetarët e komunës e Rovecit, ata që njohin si afrim, si profesor, si menager brenda kësaj periude 4 vjeqare që na për rumbullaksojmë, jemi në fund të kësaj. Unë mendoj se në gjdo dit pune, në gjdo detyr që e kom ushtru, jem mundu që t'jem me qytetarën në shërbim të qytetarëve dhe aty ku unë jetoj dhe punoj, kam qeni afert me komunitetit. I kom dëgju vazhdimisht, edhe pse jo gjithmonë kom pas mundësi që t'i dalë në ndim kërkesave dhe halëve të komunitetit ku unë jetoj dhe aty ku kam punuar, unë vazhdimisht prej ditës partë punës, qoftë në arsim, qoftë në menagjimin e institucioneve private, qoftë në drejtori, jam kënë në hap me qytetarët e komunës e Rovecit, me mundësi dhe përgjësit e mija. Dhe unë besoj që në rast se më besohet kjo përgjësi me 17 tëtor, ditën e zgjedhjeve, në qoftë se ata e vlerësojnë dhe më besojnë këtë përgjësi që unë t'i përfaqësoj ata, për 4 vitet e arshme në Asamblejnë Komunale, do t'jem zëri i tyre për gjdo kërkes dhe breng që ata i preokupon. Ajo që mua më bën për shtypje dhe lejom edhe publikisht me t'komplimentu është, unë do t'mundohem, unë do përpichem dhe nuk e dëgjova asë edhe njëherë unë premtoj.
Dhe kjo për mua personalisht është një element i mjaftueshëm të ta besoj votën, sepse thonë anglezët down to earth, dhe me thënë me dy këmbë në tokë pa premtime pompoze dhe për të anashkaluar atë pjesën e llogaridhënies. Pse kjo modesti? Nga kjo modesti? Unë bashkjetoj me qytetarët e komunës tonë, unë jam kënë në gjdo hap me ta, dhe është e pa mundur, pëse kërkesat janë të mlaja, edhe me këto mundësi bugjetori që i kemi qoftë në bugjet si komunë, qoftë në një institucion tjetër, është e pa mundur me i realizu të gjitha kërkesat brenda një mandati, edhe unë po du që këta qytetarët e komunës Ravecit me i taku edhe pas këti mandati, faqe bardhë me ta dhe brenda mundësive, ajo që ka i përket mundësive të mija, unë do të mundohë me i bo, por nuk premtoj në që ose nuk muj me indimu, sepse duhet me u taku faqe bardhë prapë me ta edhe pas mandati dhe pas datës 17 tetor. Dhe kjo është e fundit, profesor, pyetje, pse pikërisht kontributin në AK? Ku shka e zgjodhi? Ti AK në pa AK e ty? Unë jam kërë një angazhuar edhe në parti tjera politike pas para Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Unë e kam njoftë kryetarin Smail Latifi, i cili përveç që është kryetari komunës e Ravecit, është edhe kryetari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Unë e njoftë mirë për kushtimin, kontributin e kryetarit komunës zotit Latifi, dhe është njëna prej arsyeve kryesore që jam une në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, që këtë parti e drejton një kryetar i cilin është me qytetarin e komunës e Ravecit 24 orë në 7 ditë. Faleminderit shumë për kohën, faleminderit që më nderove me prezencën tënde, të uroj shëndet dhe të shkojmë të bashkë. Faleminderit shumë, faleminderit juve për mundësin, të rishikusve të juaj, këtoj qytetarët e komunës e Ravecit, që të shfrytëzojnë drejtën e tyre dalin sa më masovikisht në zgjedhje, të votojnë Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, numri 121 kryetar për kryetar të komunës zoti Smail Latifi, dhe të më votojnë mua, Afrim Oruçi, me numri 14 për Asamblejë Komunale të Ravecit. Faleminderit. Teleshikues të dashur, ishim me profesor Afrim Oruçi, përndryshe drejtor për gjeodezi, kadastër dhe pron, kandidat për asamblejist në kuvendin komunal të Ravecit në zgjedhjet lokale të cilat do të mbajnë me 17 tetor. Ju reflektoni mirë, sepse vota është një gjë shumë e shenjtë dhe jam i sigur që pas këti profilit të profesor Afrimit, gjërat do të ndryshojnë në kokën tuaj, kuptohet nëse logikoni paksa. Unë me Zahira Gjeaha Morisi në emrin tim, në emrë të ekipës, në emrë të teknikve që më shoqërojnë kujtimit dhe Vedatit, ju përshëndes dhe juftoj në një takim tjetër, mirëmbrëmje.